Po, fillimisht ne krahasojmë veten me ata të lojit ton. Tash, gjdo loj ka regullat e saj. Sigur. Fillimisht njerë imësojmë regullat e lojës, pastaj përpiqemi që t'jemi më të mirët. Tash, gjdo loj, futbolli ka regullat e veta. Për qenë fitus, për qenë mëj miri, dje që ka kërkohet. Basketbolli, edhe lojra tjera. Edhe ne, krahasojmë me ata të cilët janë nivelit tonë. Po ne e dim se shpesh herë ne nuk jemi më të mirët. Mm-hmm. Edhe nëse bëhemi më të mirët, mund të ketë më të mirë se sa ne. Mm-hmm. Prap del një më i mirë. Më i ri, më i mirë, e kështu më radhë. Po edhe nëse ne jemi më të mirët, pa. Për një kohë shumë gjatë, a është kjo e mjaftueshme? Sigurisht se jo. Kështu që më së mirti është që ne garën ta bëjmë me veten tonë. Mm-hmm. Ne t'jemi verzioni më i mirë i vetës tonë vazhdimisht, çdo ditë. Këtë kërkojmë, sukseset një pas njështi, qoftë edhe të vogla, me rëndësi të hecim për para. Kur i kam përmend nxënësat, kur kam folë për dietarët e mëdhenj, për shembull për Ahmed ibn Hanbelin, ka thënë, asnjë ditë nuk e kam parë një gjendje të njëjtë. Çdo ditë ka qenë më i mirë. Tash, ndërsa Ibn Mesudi ka thënë, unë pendohem për një ditë që kalon, pa. Faktikisht kalon një pjesë e ymrit tim, jetës time, ndërsa nuk kam bërë asë një përpare. Nëse hecim basë kësaj, po thuj se në fjalimet e njerëzve të cilët kanë arrit të lejnë gjurë, se kanë egzistu, kanë bërë ndryshime të mëdha, mësimet të tyre kanë qenë që të ecim drejt destinacioneve tona çdo ditë. Edhe me këtë krahasomi, të krahasomi me veten tonë. Se çka? Unë jam më i miri. Po ti je më i miri se ndoshta gjithë ata rreth teje janë të dobët. Mm-hmm. Nuk të bën këtë domos, po nëse ndrojmë konceptin që gara jon duhet jetë me neve. Mm-hmm. Se ne mund t'i manipulojmë njerëzit, t'i mashtrojmë njerëzit për një kohë të shkurtër, po një person nuk mund ta manipulosh veten tënde, sepse e din për gjendjen tënde reale. Këtë synojmë. Synojmë që vërtet të largohemi prej atyre frikave të cilat i kemi se nuk jemi të mirë. Kjo është problemi me veten. Domthonë gjithmonë thu nuk jam i mirë sa duhet. Po. Edhe kjo pastaj ne duhet të ballafaqohemi me çdo frikë. Ekziston një rregull për çdo gjëje që friksohesh, ballafaqohet. E bukur. Edhe Musa a.s. para takimit me faraonin, ka bën një ushtrim. Pa. Ka pas shkopin e ti, Zoti ka thonë hodhe. Pa. O shëndru në gjarpën, merre, ka pas frik, ka marrë. Disa prit djetarëve ka thonë, kjo është stërvitja e parë, që kur del në mejdan, para atyre falgjorve, para atyre magjistarve të faraonit, kjo vetëm së është i përgaditur, e di se shkopi ti do të shëndrot në gjarpër. Kështu që në fillim ne kemi frikë pothuajse për çdo gjë. Mirë po, nëse të bëhet diçka zakon, nëse ne ballafaqohemi me frikën tonë, do të nga pak ajo do të largohet. Edhe do të çuditemi me veten tonë se çfarë kapaciteti kemi. Kemi pasur, po s'e kemi ditur. Po. Kjo është midon, pa u ballafaqu, edhe vetë kemi u çudit. A ekipo dikush që është i sprovuar shumë thot se kom pas parasysh se sa i fortë që ai. Kështu që duhet patjetër sepse fundit a ka më mirë se të kemi sa më shumë eksperjenca, sa më shumë përvoja.